Nga viti në vit, konsumimi alkoolit është kthyer tashmë në një trend për shumë të rinj. Meshkujt, sipas mikëve toksikolog, rezultojnë përdorues më të shumtë në raport me femrat. Rritje të konsumimit të alkoolit kemi, nga viti në vit shtohen, si të vajzat të djemë. Ne shohim një trend tek të rinj për të konsumuar alkool ose dhe substanca, në bazë të rasteve të cilë paraqiten tek urgjenca ose tek konsultat tona të toksikologjisë. Më shumë kemi meshkujt se sa femrat, por grup mosha variojnë nga 20, 30, 40. Në këtë grup mosh është numri më i madh i atyre të cilët vijnë. Flasim me 18, nuk është janë rastet e papërshtatshme të preshtura. Këta përdorues shfaqin dhe simptoma të ndryshme, të cilat vijnë si rezultat i konsumimit të tepruar të alkoolit. Mund të shfaqen me në urgjencë prezantohen të agjituar, agresivitet, anksioz, atake paniku, anksi. Pse fillon dehja, simptomat e dehjes, dhimbje koke, të vjella, prezantimet akute. Vërsit kanë simptoma nga më të ndryshme, të cilët janë kujtesa, me kalimin e kohës një person i alkoolizuar do shfaqë dhe probleme të shumta të shëndetësore normalisht. Pacienti vjen në urgjencë si intoksikacion alkooli, mund të jetë si krizë abstinencë alkooli ose si një vështirësi alkoolike e cila ka shfaqur rrimin atë stad, në stadin e fundit ku ka shfaqur komplikacione, hemoragji ose simptoma të tjera për shkak të dëmtimeve kronike që alkooli ka bërë. Mjekët apelojnë prindrit që të tregohen më të kujdesshëm dhe vigjilent ndaj fëmijëve të tyre, duke parë nivelet në rritje të konsumimit të pijeve alkoolike.